Përshëndetje të dashur nxënës. Vazhdoj me mësimin në distancë në lëndën e matematikës, klasa e dytë. Tema që do të trajtohen gjatë kësaj jave janë: muajt e vitit 2 orë, koha 2 orë. Rezultatet e të nxënit. Identifiko njësitë matëse të kohës. Rendit ditët e javës dhe muajt e vitit. Një, marrëdhëniet mes njësive të njëpasnjëshme të kohës. Matë, veprimtari duke përdorur sekonda dhe minuta, ditë, javë, muaj dhe vite. Tema e parë, muajt e vitit. Kalendari. Kalendari është një sistem matës së cilit bëhet matja e kohës periodike gjatë një intervali të caktuar që quhet vit. Një ditë ka 24 orë, një javë 7 ditë, një muaj 28, 29, 30, 31 ditë, një vit 12 muaj, një vit 365 ditë ose 366 ditë. Muajt me 31 ditë janë janar, mars, maj, korrik, gusht, tetor, dhjetor. Muajt me 30 ditë, prill, qeshor, shtator, nëntor. Muaj shkurt ka 28 ditë. Një herë në 4 vjet ka 29 ditë, ky quhet viti brisht. Viti 2020 është viti brisht. Këtu janë paraqitur muajt sipas radhës, së cilët ju do t'i mësoni përmendësh: janar, shkurt, mars, prill, maj, qeshor, korrik, gusht, shtator, tetor, nëntor, dhjetor. Vazhdim me tekstin. Shkruaj muajt e vitit sipas radhës. Shkruaj sa ditë ka se cili muaj. Fjalët do t'i merrni ke kutia e fjalëve. Muaj janar, 31 ditë, shkurt, 28 ose 29 ditë, mars, 31 ditë, e kështu me radhë. Përgjigju pyetjeve. Cili muaj është muaj i katërt i vitit? Muaj i katërt i vitit është muaj prill, po kështu do t'i përgjigjesh edhe dy të tjerave. Pastaj do plotësoni tabelën me muaj që mungojnë, duke filluar prill, maj, qeshor, korrik, janar, shkurt, mars, prill, po kështu edhe të tjerat. Në vendet të poshtë do plotësoni muajt. Detyrë. Shkruaj në tabelë 5 data të cilat janë të veçanta për ti. Shkruaj ditën e javës për secilën nga këto data në vitin 2020. Ngjarja, për shembull festa e nënës. Data është 8 mars, dita javës e diel. Të tjerat ju mund të plotësoni me ditë lindje ose me festën e fëmijëve, cila të këtë bërë përshtypje më tepër. Vazhdojmë me temën e dytë, muajt e vitit. Viti ka 4 stinë. Ato janë pranvera, vera, bjeshta dhe dimri. Çdo stinë ka 3 muaj. Pranvera ka muajt mars, prill, maj. Vera, qeshor, korrik, gusht, vjeshta, shtator, tetor, nëntor, dimri, dhjetor, janar, shkurt, se cili muaj dhe stin ka të veçantat të veta të mira. Gjej para ose pas. Do plotësoni para dhjetorit cili muaj është nëntor, po pas janar, po kështu për tek tetori, para tetorit është shtatori, po pas tetorit është nëntori, po kështu plotësoni edhe për muajin gusht. Kalim të paqja e librit. Përgjigju pyetjeve të më poshtme duke përdorur Sin Teams, kutinë e fjalëve dhe kalendarin që ke përgatitur vetë. Cili muaj vjen pas qeshorit? Pas qeshorit vjen muaj korrik. Cili muaj vjen para majit? Para majit vjen muaj prill. Po kështu do të përgjigj edhe pyetjeve të tjera gjithmonë me fjalit të plota. Dy muaj të ndryshëm fillojnë me gërmë sh. Cilët janë ata? Shkurt dhe shtator. Cili prej tyre vjen më vonë? Shtatori. Edhe këto pyetje tjera do jepni përgjigjet e plota. Detyrë. Cili muaj i vitit të pëlqen më shumë? Shkruaje ose trego më anë të një vizatimi arsyen pse të pëlqen. Tema e tretë është koha. Këtu kam paraqitur kalendarin e vitit shkollor 2019-2020. Me ngjyrë të verdhë
kam paraqitur ditët e shkollës, me ngjyrë të rozë të hapur, pushimet e shtuna dhe djela, kurse me ngjyrë të kuqe, ditët e zyrtare që i kemi pushim. Ju do të filloni të numroni se sa ditë kemi bërë shkollë. Mësimin ka filluar me 16 shtator dhe deri me 9 mars ne kemi qenë në shkollë. Nga data 10 mars dhe me 29 maj ne do bëjmë mësim online. Përgjigju këtyre pyetjeve të më poshtme. Sa minuta qëndron çdo ditë në shkollë? Ju do të llogaritni që mësimin e fillojmë në orën 8:00 deri në 12:20 dhe e dini që një orë ka 60 minuta. Po për 4 orë do të mbledhni 60-ën 4 herë plus 20 minuta. Kur ishte dita 50 e shkollës, ju do të nisni në kalendarin që dhash më sipër, do të numroni nga 16 shtatori derisa të arrini të dita 50. Po kushtu edhe për ditën e 100 të shkollës. Sa ditë keni qenë në shkollë deri tani? Do filloni nga 16 shtatori të numroni deri me 9 mars. Të gjitha përgjigjet do të jepni në shkrim. Detyrë. Gjeni kalendarin e muajit maj. Çfarë dite ishte data 1 maj? Edhe do shikoni kalendarin. Data 1 maj është ditë e premte. Po kështu do jepni edhe përgjigjet e pyetjeve tjera, gjithmonë duke i referuar kalendarit. Kalim me temën e katërt, koha përforcojmë. Rikujtojmë, çfarë kemi mësuar. 1 minutë ka 60 sekonda, 1 orë 60 minuta, 1 orë 3600 sekonda, 1 ditë 24 orë, 1 javë 7 ditë, 1 vit 12 muaj. Këtu keni paraqitur edhe orën, nga 12 deri tek 3 kemi 15 minuta ose çare kore, nga 3 tek 6 kemi 30 minuta së gjysëmore, nga 12 tek 9 45 minuta ose 3 çare kore. Java ka 7 ditë. Ditët hedhin balle dhe tundin shamit ngjyrë portokalli. E hëna e bukur, e marta si flutur, e mërkura këndon, e ejte valzon. E premtja shkon pas, e shtuna gjith gaz, e diela pushon, gjith javën tregon. Vazhdojmë me plotësimin e tekstit. Shkruaj sipas radhës ditët e javës dhe muajt e vitit. Nëse dëshiron, mund të fillosh me ditën e sotme dhe me muajin në të cilën jemi. Të filloni muajt e vitit nga maji në të cilën jemi, të plotësoni 12 muaj. Po kushtu edhe të këtë dita javës, cilën ditë preferoni ju, mund të nisëni, për shembull e mërkurë, e ejtë, e premte, me radhë. Vazhdojmë me plotësimin e fjalive. 1 minutë ka 60 sekonda, 1 orë ka 60 minuta, gjysme orës ka 30 minuta. Do të regoni kohën në të dyja orët, në orën analogë dhe në orën digitale, ora është 4 e gjys, do vizatoni akrepa dhe do paraqiteni me numër. Mësuesja ka përgatitur dhe një detyrë përmbledhëse për këto mësime që kemi bërë tani për kohën. Te ushtrimi 1 do të qarkoni përgjigjen e saktë, rreth pyetjeve. Ushtrimi 2 do të përgjigjeni pyetjeve të dhëna. Në ushtrimin 3, do shkruani me numër, ditën, muajin dhe vitin kur keni lindur. Në ushtrimin 4, do shkruani muajt që kanë nga 30 ditë. Tek ushtrimin numër 5, do të plotësoni, tek ora analoge do plotësoni akrepa, do t'i vizatoni aty, kurse tek ora digitale do plotësoni se sa tregon ora. Ushtrimi 6, do zgjidhni filmi Tomi dhe Jerry fillojnë në orën 9:15 minuta. A zgjati 20 minuta, në çfarë ore mbaron filmi? Pasi të mbaroni, do ta korrigjoni dhe do shikoni se sa pikë keni arritur të merrni në vlerësim. Punë të mbarë. Ju uroj suksese.